Шеши Костанинос Мицотакис на Дервиция Андропулит, умбуш ме костумет популорите катермодият групе ве фоклорике, та адруанга миноритет етни грек, Шиприя де Грекия. Пр катеро арест, учестин вале традиционале де кънкът популоре, на дюн греке, да на дюн шипе. Шутята културоре Дропулит, на кой десет е пашкис Дропулит, то министрис економис, културо за инновационит, организуй фестивали на пар фоклорик де валес де кънкът популоре. Kultivimi kulturës, traditës, folklorit dhe zonës sonë është pikësynimi i aktivitetit të sotshëm, njëkohësisht duam të angëtojmë banorët e Dropullit. Grupi folklorik Lunçëria ishte pjesëmarrës për të disatën herë në festivale që organizojnë si në njësitë vendore që banon minoriteti etnik grek, ashtu edhe në Greqi. Shumë ne jemi privilegjuar njerë që na kanë thirrur. Është shenjë respekti edhe vlerësimi i asaj Lunçëria. Unë jam ndodhur edhe në Butrin në festival që organizuan nga shoqata e Grave të Sarandës, ku shkuam mjaft mirë. Edhe sonde ndjejmë veten po ashtu të privilegjë ndjej mirë. Mes pjesëmarrësve të shumtë ishin kryebashkiak nga Shqipëria dhe Greqia, përfaqësues të trupit diplomatik, si dhe deputet të Parlamentit Shqiptar, një tregues që vërteton më së miri se muzika dhe folklori i bashkojnë popujt. Këtë fakt i mësoi gjatë përshëndetjes së saj edhe Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, zonja Mirela Kumbaro. Kalispera, nuk ka pamje më të bukur nga të bukurat e Selos, tek vajza Dropullite dhe tek ato të Libovës, të Lungjit që janë të gjitha bashkë. Unë do marrë vetëm një angazhim. Si që ndaj çdo gjë me motrat dhe vlezrit Dropullit, premtojmë që ky edicion i parë nuk do tjetë i fundit. Do të vazhdojmë ta bëjmë çdo vit dhe me mbështetjen e Ministrisë të Turizmit dhe të Mjedisit, që unë e kam përnder ta përfaqësoj, por edhe ta ofroj si mbështetje. E karisto para poli! Sheshi historik i Dervisianit e përmbushi misionin e tij. Pasi të gjithë artistët, grek dhe shqiptar, u bën bashkë dhe me një zë kumbuz përcollën mesazhin në vendlinjen e gjithë secilit. Ashtu siç ishte edhe titulli i aktivitetit, më qo në fshatin tim.